Zuar, policia ka nisur tashmë edhe një operacion për zbatimin e urdhër arresteve për persona të njohur të botës së krimit. Çfarë detajesh kemi lidhje me këto? Po, ka qenë një operacion i nisur që në orët e para të mëngjesit dhe që është duke u zhvilluar edhe ditën e sotme me kërkesë të prokurorit të posaçëm Alfred Sheu, ndërkohë që hetimet janë ndjekur edhe nga drejtuesi i prokurorisë speciale Altin Dumani. Bëhet fjalë për një operacion në kuadër të një procedimi penal të regjistruar pas mbylljes së hetimeve paraprake në kuadër të dosjes Metamorfoza që zbardhi disa ngjarje kriminale, vrasje, atentate, sigurim kushtesh për të kryer vrasje, por edhe sa i takon çështjeve të tjera sensitive që në më herët kanë tronditur opinionin publik, sa i takon veprimtarisë së grupeve kriminale. Është një zgjatim, nëse mund të themi, pavarësisht se bëhet fjalë për një procedim tjetër penal i hetuar nga një tjetër prokuror, ndërkohë që kërkesa ka zbritur ditën e fundit ditë në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe në orët e mëngjesit të sotëm është ndërmarrë edhe një operacion në disa qytete të vendit që janë konsideruar vazhdimisht si vatra të nxehta të dominimit të krimit dhe grupeve kriminale, përkatësisht në qarkun e Lezhës ku përfshihet edhe qyteti i Kurbinit. Ka patur një operacion në Vlorë, në kryeqytet, në zonën e nxehtë të Niklës dhe të Fushkrujes, në tërsi në Durrës ka patur gjithashtu kontrole, ndërkohë që në Shënjestër të këtij operacioni dhe të policisë së shtetit që ka patur një urdhër të gjykatës së posaçme, janë vënë një sër personazhesh të lakuar të botës krimit, disa prej tyre në kërkim edhe më herët ndërkombëtar, disa janë në Fakion, ndjes për ndërprerjen, më duhet të shkëputem vetëm për pak çaste, duke qenë se kemi një deklaratë të Genta Vangelit në këtë çast, ndiqim së bashku. Këtë institucioni për vitin 2022, vlera totale ishte 2.9 milion euro, ndërsa për vitin 2023, vlera totale ishte 3.6 milion euro ose 25% më shumë. Të dy këto shifra fshehin fluturimet dhe shpenzimet lidhur me to të zyrtarëve të Ramës. Partia Demokratike bën me dije publikun se shpenzimet fundore për dieta e blerjen e biletave transportit arror për vitin 2022 kapin vlerën totale 8.1 milion euro. Për vitin 2023 kjo vlerë shkon në 9.5 milion euro ose 18% më shumë. Vlerat e paraqitura në raportin e APP-s janë pothuaj trefish më të ulta se vlerat reale të regjistruara periodikisht në publikimet e shpenzimeve për blerje të biletave dhe udhëtimet jashtë vendit. Sikurse vërehet, shpenzimet reale nuk përkojnë me vlerat totale sipas raportit APP-s. A janë këto rezultate veprimet kryera për shkaqe të mungesës disiplinës profesionale, apo veprimet kryera me dashje për të fshehur shpenzimet abuzuese pa kriter të qeverisë na drejton? Kjo duhet hetuar. Për parimin e transparencës, asë nuk po flasin fare, sepse kjo qeveri dhe administrata e saj e konsideroj një fjalë boshe, që kërkohet nga Brukseli, por që nuk ka vlerë në Shqipëri. Faleminderit. Ishte kjo deklarata e zonjës Vangeli, ndërsa në këtë moment do të rikthehemi edhe njëherë me kolegun Fation Gjinaj, për cilin ishim duke folur në lidhje me një urdhër të spakt dhe vendim të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, ku ka nisur një operacion për zbatimin e urdhër arresteve për persona të njohur të botës së krimit. Operacioni në cilin janë përfshirë forcat Renea, FNSH-ja dhe Operacionalia zhvillohet në disa qytete për ekzekutimin e 40 urdhër arresteve konkretisht në Tiranë, Lezhë, Vlorë, Nikel dhe Durrës. Lidhem më njëherë në këtë çast sërish me kolegun Fation, ndjes për këtë ndërprerje. Po, Nejta, në fakt sa i takon asaj që po raportonim në fillim, kemi siguruar mbi bazën e të dhënave jo zyrtare, por me burime mjaft të besueshme edhe disa prej emrave të personave që kanë qenë në shënjestër të këtij operacioni, ku janë pjesë përfaqësues të grupeve të fuqishme kriminale, disa prej të cilëve janë strehuar prej kohësh në parajsën e konsideruar të fshehjes së këtyre personave në Dubai, Emiratet e Bashkuara Arabe, ndërkohë që ka edhe personazhe që kanë ushtruar funksione publike apo detyra në polici, ish funksionar apo funksionar të saj, nuk përjashtohen nga kjo listë, por për të ndalur tek emra konkret referuar burimeve jo zyrtare, Arben Noka është njëri prej personave të cilëve ka mas sigurie, ish deputet socialist dhe një person i njohur në qarkun e Lezhës, Plaurent Dervishaj, në kërkim ndërkombëtar i dyshuar se strehohet
në Emiratet Bashkuara Arabe. Indrit Dokle, gjithashtu një personazh i njohur, Durim e Walter Bami nga zona e Fushkrujes, vëllezrit Leonard dhe Elis Duka, Fatmir Hyseni ose Doqja e Vlorës, dy vëllezrit Astrid dhe Altin Avdyllaj në Shijak dhe kushërinë e tyre Aldo Avdyllaj, ndërkohë që sa e takon këtyre personazheve dhe ngjarjeve në të cilat janë përfshirë pak të në referuar informacioneve në rrugë jo zyrtare, por që janë të bazuara në kontakte mjaft të besueshme, bëhet me dijes janë zbardhur të pak të në 6 ngjarje kriminale me pasoj edhe jetë njerëzish, disa kanë qenë mjaft të rënda, por për respekt të transparentës nëse mund themi dhe që të jemi edhe korrekt me publikun, nuk po i citojmë disa prej tyre, pavarësisht informacioneve që kemi marrë deri në një komunikat që pritet të japë Prokuria kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, bëhet fjalë për ngjarje që kanë pasur në shënjestër një ose më shumë persona, pra edhe të shigjetuar nga përfaqësues të ndryshme të këtyre grupeve kriminale. Theksoj se personat që përmenda më sipër dhe disa të tjerë që i kemi duke i verifikuar si emra dhe për t'i marrë në mënyrë të besueshme dhe zyrtare, ka mes tyre që kanë qenë edhe në përplasje me njëri tjetrin duke shkaktuar ngjarje të rënda kriminale, përfshirë edhe vrasjet. Disa prej urdhër arresteve janë ekzekutuar dhe pavarësisht masës së tyre në raport me numrin e lëshuar nga gjykata, me kërkesë të prokurisë janë mbi 45 masa sigurie të firmosura nga gjykata me kërkesë të prokurorëve të posaçëm, ndërkohë që deri tani kemi të dhëna se janë ekzekutuar vetëm 8 prej tyre dhe një pjesë e tyre janë ekzekutuar në qelitë e burgut ku ndodhen disa prej të personave për shkak të akuzave të mëparshme. Duhet theksuar se ky operacion vjen në kuadër të transkriptimit dhe ndjekjes së gjurmëve nga bisedat në për aplikacionet e enkriptuara si Sky ACC dhe EncroChat që u erdhen nga Shqipëria duke u vënë në dispozicion organeve të drejtësisë shqiptare nga Franca kryesisht dhe Belgjika, pavarësisht se mbetet një çështje që në përgjykatat europiane sidomos ka hapur një diskutim të thellë nëse duhet merren si prova materiale. Shumica prej këtyre vendeve europiane kanë vendosur se janë prova të liçme dhe janë sinjalizime që duhet shërben në procese gjyqësore ndaj grupeve kriminale dhe kështu është vepruar edhe në Shqipëri pavarësisht se në kuadër të dosjes Metamorfoza shumica për të mos thënë të gjithë të arrestuarit apo që kanë masa sigurie i kanë konsideruar të pavlefshme këto akte, por që janë marrë parasysh dhe për më tepër Prokuria Speciale sa i takon grupit parë të Metamorfozës ka përfunduar hetimet dhe ka kaluar kërkesën për gjykim në gjykatën e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin organizuar. Së shpejti do të kemi të dhëna të tjera në lidhje me këtë operacion, për ngjarje konkrete të cilat janë zbardhur apo persona konkret të bërë përgjegjës nga Prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, por deri më tani emrat të cilët na janë dhënë nga burime të besueshme janë ato që citova pak më herët ku bëjnë pjesë përfaqësues të njohur të botës krimit në disa qytete të vendit, Tiranë, Durrës, zona e Shijakut, sidomos Fushkruja dhe zona e nxehtë Niklës, Lezhë e Kurbini si zonë e nxehtë, por edhe Vlora ku i ka patur kontrole të befasishme mëngjesin e sotëm nga grupet e organizuara të Reneas dhe forcave operacionale për të ekzekutuar urdhërin e arresteve të lëshuar nga gjykata. Shumica prej personave ndaj të cilëve është caktuar masë sigurie, nuk janë arritur të kapen dhe ndërkohë operacioni vijon një pjesë të konsiderueshme e tyre si disa prej emrave që përmenda, për shembull Plauren Dervisha, Indrit Dokle apo vëllezrit Duka ka dyshime, përfshirë edhe Doqën e Vlorës, Fatmir Hysenin ka dyshime që fshihen dhe strahohen në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ndërkohë ka pasur sinjalizim dhe ky është një informacion që mbase nuk ka dalë deri më tani që Durim Bami, një personazh i njohur në zonën e Fushkrujes, ka patur sinjalizim të ardhjes së tij në Shqipëri kohët e fundit, por nuk na konfirmohet nëse është ekzekutuar urdhëri i arrestit ndaj tij. Presim natyrisht për të qenë më konkrete në të dhënat që raportojmë edhe një reagim të prokurisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar që ka ndjekur hetimet dhe ka kërkuar në gjykatë
lëshimin e urdhër arresteve, ndërkohë që hetimet janë ndjekur nga drejtuesi SPAK Altin Dumani dhe prokurori përgjegjës ka qenë prokurori Alfred Shehaj. E qartë. Ndërkohë, nga ana tjetër, kemi edhe një tjetër çështje fetion ndoshta për të diskutuar, është një email anonim i mbërritur në adresën e disa institucioneve arsimore që kanë ngritur në alarm kryeqytetin, duke alarmuar prindër, por edhe institucionet pasi paralajmërohet për një vendosje bombe. Ndërkohë që nga ana tjetër është duke u punuar sa i përket edhe të gjithë përmbajtjes së imazhit, por nuk e di nëse kemi një informacion konkret sa i përket kësaj çështje. Mund të themi se ende nuk ka një gjurmë të personave që kanë përhapur këtë lajm që ka vendosur jo pak në panik në zonës institucione, e sidomos prindër të fëmijëve që studiojnë dhe mësojnë në shkollat e kryeqytetit. Po i referohem një e-maili që e disponojmë dhe që pikërisht ka mbërritur në adresat përkatëse zyrtare të e-maileve të shkollave në kryeqytet. Ka një bombë në shkollë, ne gjithmonë kemi pritur ditën kur mund të zbresim në qytet dhe të mos fshehim fytyrat tona. Do të vi dita kur imazhet tona në kokat tona do të bëhen forca shkatruese realitetit që do të ndjeni në këto mure. Ka dhe përmbajtje sensitive dhe kërcënuese, ndërkohë që sa i takon